Pasuria zvicerane u rrit me 2.2% në vitin 2023, po mbetet prapa mesatarës globale prej 7.6%. Nivellet e larta të borxhit janë i barë për rritjen e pasurisë. Mesatarisht, zviceranët kanë borxhin më të lartë për frymë në botë. Tregu i pasurive të paluajtshme në Zvicër u rrit me 3.6% në vitin 2023. Megjithatë, për shkak të inflacionit, asetet reale kanë ngecur gjatë 3 viteve të fundit. Asetet në Zvicër u rritën përsëri në vitin 2023, pas kurrjes në vitin e kaluar për shkak të rënies së tregut të aksionave. Megjithatë, rritja ishte e dukshme, më ngadalt se në shumë vende të tjera. Krahasuar me rritjen e pasurisë globale prej 7.6%, asetet në Zvicër u rritën vetëm me 2.2%. Sipas raportit të fundit të pasurisë globale nga Allianz Global, ekonomitë janë provuar elastike pavarësisht politikës së shtrënguar monetare dhe tregjet janë më këmbur në mbar botën. Megjithatë, bumi në tregjet globale nuk mund të përstoritet në të njëjtën masë në Zvicër. Pavarësisht rritjes më të ngadalt, Zvicra mbetet një nga vendet më të pasura në botë me një pasuri mesatare neto financiare prej 255.440 euro për person. Zvicra renditet e dyta në botë pak pas SBA-ve, ku pasuria neto për frymë është rritur në 260.320 euro. Një arsye pse Zvicra mbetet prapa në krahasim me pasurinë globale është niveli i lartë i borxhit. Mesatarisht, burrat dhe gratë zvicerane bëjnë një barë borxhe prej 127.470 euro për frymë. Kjo bën borxhin për frymë në Zvicër më të lartë në botë, e ndjekur nga Norvegjia dhe Australia. Por edhe vlerat e pasurive të paluajtshme në Zvicër luajnë rol. Në kundërshtim me trendin evropian, ato vazhduan të zhvillohen pozitivisht. Në vitin 2023, pasuritë e pasurive të paluajtshme u rritën me 3.6%, duke konfirmuar pozicionin e Zvicrës si lider në treg në këtë fushë. Pavarësisht rritjes nominale, aktivet reale në Zvicër kanë ngecur gjatë 3 viteve të fundit, të përshtatura për inflacion. Aktivet financiare mbeten në nivelin e vitit 2020 dhe në këtë mënyrë kontribuan pak në përmirësimin e situatës financiare.